Të nderuara zonja, të nderuar zotri, mi mbrëma dhe mirë se erdhët edhe në një talk show Kompromis. Jemi në të dy rjetet e Radio Televizionit të Maqedonisë, në atë satelitor dhe atë tokësor dhe sonte me mua si zakonisht është Ines Gubernik, vokaliste, si dhe Armen Shahini Sint. E, mysafiri imi radhës është Robert Berisha. Hajde, Robert. Robert, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Si e? Ne, mirë, faleminderit. I lodhun? Jo. Full angazhime, gjithandej, sa mirë. Të shonë në Amerikë, të shonë në Australi, sa në Evropë, në Shqipëri, Prishtinë, Tiranë. Edhe në Itali i kum qenë, po më së tutë. Jo, po. E ndërprejmë shohën, urë në ullu. Faleminderit shumë. Vërte, shumë angazhime, Robert. Po. I kërkuar gjithandej. Mirë, mashallah, mirë është me punë. Ja kena boj zmetin. Sigurisht, qëtojnë, sigurisht. Një jet e tërë me muzik. Shkolla e ulë, të mesme, fakulteti, diplomuar për piano. Je biri të Omor Berishës, të madhit. Je biri të utës, profesoreshës anglishtës dhe vla i Polinik. Poliniku dhe Patrisit. Patrisin e një din gjithë. Poliniku pak sa më enigmatik, nuk është aktual, mirë që nuk është. Robert Berisha dhe fëmiria yte, një nën me burin dhe 3 djemë tjerë. 4 moshë kënë shpi, pa motër. Si ka qenë fëmiria jote, zemë? Fatmirësisht, shumë e mirë në atë kohë, po djetë në ish Jugoslavi, kanë qenë kushtet e mira, edhe unë e kumë përjetu atë kohë, edhe me 2 prind të shkollumë, me rrogat mira, me vendet punës të mira, kështu që jemi rrit mirë, fatmirësisht. Po, nuk zgjati shumë. Po, mdoj, unë edhe vlau i madhë poli, e kemi përjetu atë ko me pushime, e me jetë të mirë, po, mendoj. Po, Patrisi është një gjenot pak ma e re, a i nuk arriti me përjetu atë ko, kështu që unë jo marë ma shumë. Që ishë moshën 13 vjeqare, kënë fillu me punu me muzikë, edhe në atë kohë kur i ljargun nga puna, nga Radio Televizioni i Kosovës i Prishtinës. Tjetër ishë shumë i ri. Edhe mu më ka ra me umare, me u kujdes për ta. Gjithmonë njënin familje është viktima. është viktima. Edhe bartësi të gjitha atyre tjerve. Poliniku nuk mbaroi muzikë, pse? Poliniku, po, vetëm ka qenë kështu në, ka pas instrumentin saksofon, edhe nuk ka dasht me vazhdu,
Po më doj muzika. Vlau më i madh është. Vlau më i madh, po. Unë dhe Polin kemi fillu ma spari, kështu se unë këmë qenë 12 vjeçar, kur kemi fillu kështu ne për restorane me bo muzikë, kështu evergreen, muzikë instrumentale, saksofon alt edhe me synth. Kur e paj që s'po lypët shumë ajo muzikë, ajo zhanëri muzikës, unë fillova me popullore, ajo tha me saksofon nuk shkon. Edhe braktisi. Edhe braktisi. Nga ana tjetër, Patrisi është perkusionista, po? Perkusionist me diplomum, në orkestër të trupave të mbrojtëse të ushtrisë të Kosovës. Se në perkusion e futën ksilofoni, marimba, timpanet, gjitha ato, edhe baterit që i thonë Shqipni, na ju kemi thonë bubnje, ta njëtën. Edhe Patrisin shumë në moshtë vogël, e kom marrë me bo muzikë me mu, me Sinanin atërë, kemi qenë në përdasma, kemi bo muzikë shtu full band me komplet orkestrë, kështu që Patrisi shësi vogël u fut me mu në grupë edhe a i ka qenë ma aktiv. Kështu e poli jo. Besnikët? Ke qenë të besnikët, Robert? Besnikët kom qenë kur unë ndërpre bashkëpunimin me besnikët e parë që kanë qenë ata, kur ndërpre o Sinanin bashkëpunimin me ta, i bënën edhe ata disa vjetë i bënën punë edhe u lodhen dhe e ndrumë komplet orkestrën, po emni ka ngella, shtu ka metë besnikët, kështu që në 96-ën jemi fut me besnikët, 97-ën, 98-ën veç filloj lufta edhe me ikëm për Amerikë, edhe kër u këthym vazhdumë bande vetëm si vetë unë. Si duo. Si duo. Duo, po. Okej, para se të vazhdojmë me duon, do të shkojmë një pikë muzikore, për hertë parë të unë në studio, ndonë se të kam pa edhe në televizionet tjera të mëdha, po edhe në jemi të mëdhej. Po të presë, po të presë. Pritëm. Vetëm një qast më shfaqesh ti. Po të pres, akoma po të pres. Vetëm një qast më shfaqesh ti. Jo, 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 as vetë se di se si lindi kjo dashur. As vetë se di se si lindi kjo dashuri. Vetëm një qast më shfaqesh ti, se zemrën time je veshti. Vetëm një qast më shfaqesh ti, se zemrën time je veshti. Afrohu dhe njëher, se zemrën time je veshti. Afrohu ti, afrohu dhe njëher, se zemrën time je veshti. Jo, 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 as vetë se di se si lindi kjo dashuri.
jo, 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 as vetë se di se si lindi kjo dashuri. Vetëm një qast më shfaqesh ti, zemrën time jepesh ti. Vetëm një qast më shfaqesh ti, se zemrën time jepesh ti. Rallë shofim kështu në piano, rallë shofim thin, thon nga Shqipëria. Këngë e bukur, interpretove mirë. Faleminderit. Pse Roberti se përdor pianon më shpesh? Po mendoj kur janë kushtet kështu si te ju këtu, kjo është një piano koncertale, është profesionale edhe e akurduar. E atër se kom problem, edhe pse nuk e kum dit, ma ke bu befasi këtë pun, po unë nuk e kom problem. Na jemi këngëtar edhe të live-it, muzikës live, kështu që playback s'kisha dit edhe që me bu edhe në këto gjirime të vititri që bun, si të ju, si në Kosovë, nuk di që me bu, edhe në videoklipe, kur gjëroj, kënoj për mi. Si do qofti e shumë i hareshëm në përgjirime, të lutem. Po, në përgjirime e shumë i hareshëm. Po, nuk është Roberti, kemi qenë bashkë në një gjirime, një tjetër, unë kam përcjell nga backstage-i. Ti e aji cili jep atmosferë gjithë gjirimeve, Robert. Është gjithë bukur, është gjithë bukur kjo. E për piano nuk e kom problem, se edhe i shkullum, edhe më karo mi përcjell të kong, mi i rock të kong, mi ekzekutu që thojnë. Po është pak fështirë, dushme menu për tempo, dushme menu për akorde, për harmoni, dushme menu për këndim, dushme menu për tekst, me këndu ndo një bar, ndo një lokal, ndo një restoran, nuk është problem, se nuk vrejnë edhe gabimet shumë, se ajo kalusë është, po kjo këtë regjistruat. Edhe isha... Te kush profesor diplomove në piano? Te kjo Pula, ku më haru edhe emna tash, Lea Pula. Lea Pula, po, shumë bukur. Ka qenë docente atje në Akademitë Muzikës. Përmendëm 97-98, kur ju bë duo me Sinanin, ti zgjodhe ti jesh backstage-i fuqishëm i ti dhe backing vocals. Një periudhë shumë e gjatë, bashkë. 20 vite. 20 vite, gjithandej në përbotë. Dalemi pak në këto kohrat bukra, në këto kohrat mira, në këto pjesmarja. Me të vërtet kohë bukra kanë qenë edhe kemi qenë shumë të angazhum edhe fatë mirësisht që u pajisëm me nështëtësi Amerikane. Vazhdojnë të keni edhe sot e kësaj dite, po? Po, ajo vetëm nëse njërësh me punë të këqia ose me terrorizëm, diçka që ta marin Amerikanë, se për ndryshe nuk e hupë nështëtësinë. Na si Kosovar kemi problema ala me viza edhe me Sinan ne kemi pas fatin që kemi pas në shtetësi Amerikane për e viti 2004, kështu që kemi qenë të angazhum gjdo vikend për plët 20 vite ne për koncerten krejt shtetet e botës. Edhe për kunder asaj që thash ke qenë backing vokal dhe instrumentist, keni shkuar paralel, gjithkund është Sinani edhe filloj të thuhet Sinani dhe Roberti. Po, nësë kemi pasë... Kjo është arritje, kjo është e mira e yte. Po, se të kishin qenë ma shumë, do shtë atërësishme, po masë pasi që kemi qenë vetëm dy, edhe e nësume na po vetëm neve dyve ta në kohën, kështu që kanë, e vërtejto që kanë Sinani dhe Roberti që jenë kanë këtu, adi do shkojmë. Po, edhe bek vokalet se... Kur është veç një kangëtar edhe me je veç me një synth, në Shqipëni që dhejnë tastiere. Tastiere. Oshtë sintetik. Kur nuk mundet me dhonë ato të lojvit që e jep për shemëll një piano së që e jep live bandi, kështu që e monu sa ma shumë me qenë naturale dhe me futë dhe back vokalin, se sidomos Sinani i ke komponu dhe ti shumë kongë, Sinani ti ka posë
i ka kong të mira, që sot nëse më lejohet i kisha këndu dhe një dy kong të Sinanit. Pa bek vokale është shumë zbrast, është shumë, nuk po di, kur kemi qenë do një koncert që s'ka pas mikrofon, s'ka pas kushte, kanë qenë vetëm zërimi, po s'ka pas mbajtës i mikrofonit për mu. Ka t'inglu keq. Ka t'inglu keq, o vrejt, ashtu që nuk është plët qysh duhet me qenë. E po me që kërkove leje, ti këndosh dy këngë Sinanit, do të shkoj me shkrepsën e duhanit, fillimisht e pastaj me atë tjetërën. Sa probleme, e zgjeve dhe një atë tjetër. Shkrepsa e duhani, veç të dyja për mua po kale. Mua më djek gjani, e nuk ka me kën me i qahalet. Shkrepsa e duhani, veç të dyja për mua po kale. Mua më djek gjani, e nuk ka me kën me i qahalet. E tash janë që gjithë në kam, fare fisi ngusht e i gjon. Nuk po mundem me majek mërzin, për mërzin që kam kalmani duhan. Për mërzin që kam kalmani duhan. E tash janë që gjithë në kam, fare fisi ngusht e i gjon. Nuk po munden me ma jek mërzin, qysh me jek mërzin kurse ka dashnin. Qysh me jek mërzin kurse ka dashnin. Sta kam dit kimetin, e sa let të pash atë dit. E mua që kam gjeti, shumë të pas të antasht e se kam dit. E tash janë që gjithë në kam, fare fisi ngusht e i gjon. Nuk po mundem me ma jek mërzin, për mërzin që kam kalmani duhan. Për mërzin që kam kalmani duhan. E tash janë që gjithë në kam, fare fisi ngusht e i gjon. Nuk po mundem me ma jek mërzin, qysh me jek mërzin kurse kam dashnin. Qysh me jek mërzim, kurse ka dashnim. Këngë bukra që vërtet, jo vetëm prej Sinanit, prej ty, po këndohen gjithë andej këtë kënga. Pse s'ma zgjodhe një këngë tënde, Robert? Nuk i këndoj edhe live kështu edhe plët edhe fansa edhe kështu, po pëse s'pi këndon këngët e tua, besë që as tekstet nuk i di. E mon men edhe në gjirime, kur ishim që tash amni tekstin shë qëma minjerë, se kishim me Elin me këndu këngën atje live. Këto jenë këngët që i kumë këndu 20 vite. Edhe aloj, kënoj, kështu që matë sigurta, se kam probleme edhe të mijat mi këndu tash, po Ne u bindëm për ato. Unë shpesh her jam pjesmarës në mbrëmjet e tua, që kudo që shkon, ti a i që bën atmosferë në maksimum, pasaj më ka pëlqyr një gjëtë të ti se nuk ndalesh deri sa njerëzit të duan, këndojnë me ty, ka ndodhë që të kam dëgjuar, ke kënduar 3 orë pa ndërprerje. Kjo gjë bukur, kjo është arritje për ty, por edhe respekti më i madhë për publikun. E vërtet është, kur është një publik i mirë,
si të mos pe përmendi Shkupin, pasi që këtu isha dhe para një muje, për herë të dytë, këm kalu shumë mirë edhe në Shkup, kur të presin mirë në Shkup, ti e ke dhonë, deri dikun e ke dhonë provimin si një showman, si një kangtar, si një muzikant, se këtu gjithmonë ka pas muzikantat mirë edhe kangtar të mirë. Edhe të mirë jemi në Shkupjant, të mirë jemi Robert. Deri tash kështu ju lavdu, kështu që nuk hezitaj, nuk pritaj me këndu. Ma mirë është me majtë qatë atmosferë, se me bo pauze, ma ndhej për herë dytë me... Prefilimit. Prefilimit me arritë, ato kështu që... E bukur, kjo gjë e bukur. 20 vite bashkë me Sinanin, erdi koha e ndarje, sepse edhe vlezrit në shtëpi, si martohen, ndahen, erdi puna e ndarje, dhe për një moment Robert Berisha fillon karierë solistike, pak sa befasuese për të gjithë, por jo ne që të kemi njohur që e dim mundësi tua vokaleske, përgatitjen tënde profesionale. Me gjitha të, është një fillim i ri, ti e fillove dhe arrite. Ishtë kjo dëshire kahmushme, apo ishtë momentale? Ma shumë kësha thonë që momentale, se pas një bashkëpunimit shumë të gjatë me një kangëtar shumë të mirë, nuk pa i ofendu tjertë, po ata që jënë aktiv sot, ata i kanë muzikantat e tyre tash, pas një bashkëpunimit shumë të gjatë me një kangëtar të mirë, si Sinani, me fillu me dikën tjetër, nuk ma ka marrë menja, nuk isha i pregaditën, edhe me u fut në i profesion që nuk e bëj me dashni, nuk isha ditë. Sot me svedimi pas kushtet materiale me hap një restorana, në i biznes tjetër, s'kisha ditë qka. Se ta njetën vish me muzikë jo marë. Kështu që thash, këto e ditë dhe ridikon, mu ma mërmenja që e njof, prej fminis jo marë me këtë profesion. Edhe nuk është kjo në i që the dhe ti njës që më ka njoftë, nuk i kanë marë shumë. Kështu interesant si ka dokë, se ka shumë kangëtar, shumë muzikanta, Phil Collinsi, ka qenë baterist, bubnjar, Stingu, është basist, gitar basist, edhe ka dalën këndim. E mos flasim edhe një Jugoslavi. Edhe po, edhe ti. Kështu që kanë dalë, e kanë bëve të më një hapë për para. Unë bëjshë edhe kështu hajgare, bëjshë anë për intervista, thashë, po s'kom dalë prej vulkanizerit, prej gomisterit në këndem, ose prej bukpjekësit, po kom dalë prej muzikës, muzikantit, kom dalë një apër para, bek vokalet, i kom përcjell ta njetën, i omi intonu, ka shumë kangëtar, gjeneratës tem edhe ma tri, edhe ma djetër, që nuk kanë arrit me bo emën, me bo famë, po janë kristal pizanit, janë shumë të mirë dhe të pregaditën, po që s'kanë pas fat me mëri në njënë, nuk investojnë në ndy, unë e këmë pas shumë vështi në fillim. Presin nga qjeli, jo rasishti, vjen nga Tirana në Shkup, nga Shkupi shkon atje, rrim në gjirime nga 12 orë, kjo është pjesë e suksesit. Kjo është investim, kretë, është lodhje edhe këmë jëmë mënu. Sigurisht. Filuan këngët e para, dhe gjithë opinionin bashkë shqiptaru koncentrua nga Robert Berisha, djali mirë, djali sjellshëm, i hapun për bashkëpunim për të gjithë, dhe fillua një nga një edhe bashkëpunimet. Kështu që ne njihemi gjithë jetës, unë dhe ti, mirë po, më ka pëlqyer bashkëpunimi jonë që me një telefon kemi caktu, bëm një gjëtë bukur, një gjëtë madhe, po pastaj bëm edhe Grand Prix. Kjo ndoshta është edhe plus për arritjen e një artisti, sepse në shtëpi asnjë nuk vjen t'i troket që ti ke vokal të mirë, që ti e shumë i bukur, apo e bukur, dhe urdhno skena të pret dhe publiku. E vërtet. Kjo është investim nga ana jote, para se gjithash kulturë dhe mirësjellje. Për bashkëpunimet flasim. Mu më vjen keq për disa kangëtarë që në fut të shkon e fundit të në këndim, që më marin telefonës e më shkujnë në Instagram edhe kërkojnë ndihmën. Si bëjmë i popularizuar? Po edhe që dojnë bashkëpunime. I kërkoj shumë fali, shtu publikisht i kërkoj fali që nuk i ka mundësit me i ndihmën në këtë mënyrë. Edhe unë kom pas ftesa prej shumë kangëtarëve që kanë përvojë shumë a shumë se une
în këndim, po thjesht nuk e kanë famën, nuk e kanë emnin. Unë e kom arrit normal si muzikant, si një djali qytetit Prishtinës, si djali të Omar Berishës, si i Fejumi ose i burri i Nora i Strefit. Mu më ka kry shumë puna, jo, që në disa intervista dhe në Shqipni, ku më thonë, ajo është aj injekcioni kër ta japin, kështu që ta je pat shtymën e parë, si të mos mu për Shqipni, më ka një mu emni Norës shumë. E ata... Po Shqipria ty të deshti. Oshte, po... Më falë, është po, një problem tjetër. Shumica yjeve tonë të mdhej, janë tepër këtu të popularizum, ndërsa në Shqipri nuk i një kush. Po shëndet të gjithë, unë jam Erlindi, sot në të mësuën shote, Avni Qaili, a në këmë këti në mja bë tre pytje. Oh, ama dore një ozis dhe ku keni farë bukoroshi. A trija? Pa. Hajde, për hajde. Pytja, pytja por, sa rënë në javë shko në palestur? Sa herë në javë shko në palestur? Kur jam marë seriosisht në palestur, kom shku 5 herë në javë, prej të hanës dhe i premëtën. Tash që më pak ma i zonën edhe nuk po du me u zhvillu shumë se nuk po mërenë mire në skenë, 3 herë në javë. Vazhdoj me pytin e dytë. Pytja dytë, Rene, a ku dhe tritë, a dhëtë batë këngëtare? Rene, shpresojmë që ta ketë fatin e mire dhe shëndetin bashkë me ty edhe me të gjithë fëmit e botës, nëse ajo e pëlqen që... E pëlqen, po e pëlqen, se shof që po këndonë edhe imësën kongët shumë shpejt edhe ka talent, besoj që nëse është dëshira e saj, do të bëhet këngëtare. Pyetja e tretë, a e don Nora i Strefin? A e du shumë, e kam dashur gjithmonë edhe gjithmonë do ta dua, se është mami i Renes. Bravo, bravo. Atë për shofin e ti dashnjerë. Mashallah. Falëndeshëm për përgjigje, dhe dëshoj sëseze, e në ndiqë në mësionin shote, Avni Qaili. Yll, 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 zemra e me, bravo, falemderit, falemderit, falemderit. Shifemi. Erlindi, yll, e kam yll. Është pak qudit se, Robert, shumica yjeve tanë, këngtarve tanë, të mdhejnë, nuk kanë qasje në Shqipëri. Ndërsa Robert Berisha, jo qasje, po stër qasje, i kërkuar, i adhuruar, dhe jo vetëm në mbrëmje, po në festivale, në talk show, Dance with Me. Po, po. Thash, për fillim, ka qenë dihme madhe, se fatkeqësisht, këngëtarët që janë emën në Kosovë dhe në Maqedoni, gjeneratat e vjetra, Sinani, Dani, Dzeni, këta, nuk kanë investu për Shqipni, nuk kanë bo videoklipe, tjetër kohë kanë qenë atër. Kështu që për mes Norës mu më kanë njoftën Shqipni, edhe kur dola në këndim, edhe në intervistat e mija, thashë s'kum pritu Prishtinë, Tiranë, 3 herë gjatë javës më ka ra me shku, edhe në krejt intervistat, edhe në krejt spektaklet që në bo, se dhe mos me Vera Grabockën kam kështu raporte shumë të mira dhe të shmoj, për moshën që ka edhe qëfar energjie ka dhe qëfar punëtore është, unë asaj besoj shumë edhe një telefon me ma bos, tash, unë e nisëm për Tiranë. Me Alket? Edhe Alketa. Ato janë si nane biqë, thojnë, për thomë, si për Dance with Me, më thonë, s'ku më valzu kur njëtën temë, tanë pej fëminisë jë marë me muzikë, e i kumë po tjerë të valzu. E jetu më thirë me një spektakl që unë e di qëfarë është taj se ka qenë Nora para 5 viteve. Spektaklin e parë që e kanë bua ta. Shumë prova, shumë ushtrime, maltretim, po më ka kry punë edhe ajo shumë. Dhe që ke energjia pozitive e jemja. Është për kushtimi ytë, është energjia, është respekti që ti u bënë personaliteteve dhe publikut, Robert. Kështë që ka ndiku kjo, ta shë gjitha ndejnë për Shqipëri, gjitha ndejnë për Maqedoni, gjitha ndejnë për Kosovë, Evropë, Amerike, gjithë kundë, dhe kur kthehesh nga gurbeti, u kryjnë punat. Ta të gjojmë, kur u ktheva nga gurbeti. Kur u ktheva
figur betit, vashën time shkova ta tako. Më tha nana, sa i djalo i shkrete, ajo nesër te tërvis po shko. Kujt janë krushit, oh te pojata, vashën time që po vinë me ma. Që kam shokun tjetër se pata, për të cilin do të hyja në zjarë. Nusën s'dua ta takoj, ka frik lotët më tratojnë, e ndrojnë për qafim, so duro shpirti im, di gju ka dhu shpirti im. Kushe ban, dor bajrakun, zemrësia e në moj gjakun, tratoj vasha me shokutin, smeti tjetër veç rakia, veç rakia shoku. Sa i djalo i shkrete, ajo nesër tjetër vis po shko. Kujt janë krushit, oh te pojata, vashën time që po vinë me marë. Që kam shokun tjetër se pata, për të cilin do të hyja në zjarë. Nusën s'dua ta takoj, kam frik lotët më tratojnë, e ndrojnë për qafim, so duro shpirti im, di gju kalu shpirti im. Kushe mban dor bajrakun, zemrësia el moj gjakun, tratoj vasha me shokun tim, smeti tjetër veç rakia, veç rakia shokun. Ku ke qejf, Robert, më së tepërmi të këndosh? Zakonisht unë prezentoj kohën paskoj koncerte. Edhe ka disa qytete dhe vende që më lënë për shtypje dhe me zi pres të uftojnë të shkoj të prezentoj. Po, jo që jemi në Shkup, po më rana këtu me 4 viteve që performoj me dy kolekte me dy muzikantat e me që kësha pas qef edhe me përshëndet mentorin, mentor Sulejmanin nga Shkupi, violinistin, profesorin mentorin e violinës. Ciklin e kalum ka qenë protagonist kështu si ti, sepse mentorin e kemi brand, është njëri cili, po që është njëri mirë, që është, po, është e vërtet. Zakonshëm në violin. Edhe kur më keftu ti për mramjen e parë që ku majtë në Shkup, e ku më ditë saksisht qysh kemi me kalu se e di që qyshe e respektojnë artistin edhe qyshe dojnë muzikën. Kështu që për ftesën e dytë, i kumë thonë mentorit, vesh... Trego kur? Trego edhe këshur datën a e kemi të lirë dhe bën e lirisht, atin mës s'kine uaj me mpyt, apo shkojmë. Dhe jënë do vendë që shtu edhe Gjilani është shumë i mirë. Gjilani jënë njështë matë butë, jënë s'pëdi shumë i cenë edhe jashtë kështu në diasporë, në Zvicër. Din me ndëgju, din me bu atmosferë. Për Kosovë e kësha zgjedhë që është Gjilanin. Gjilani. Po, për këtu, këmë qenë edhe në Gostivarën, të to, edhe në Kërqovë. Së po di, gjithandej, mirë, po diku pak më ndryshe. Rinia sot jënë qashtë mirë,
janë të kulturum edhe kur të vinë me boni foto me ty, më falë të ta ka mundësi me boni fotografi. Unë jam edhe, e këmë përjetu dhe atë gjeneratën për parat që këvesh ka orta ka qitë dorën, bab, kështë këqërë që atje, se jena të fotografu, atë në kështë dhe me u kryaj mua betë, ty të kam shok. Mbrëmje, Vera është përplot me ahengje, me dasma, Roberti Full, pa të më rast jemi bashk me një dasëm spektakl, unë edhe ti që... Ajo ishte një koncert. No, një spektakl, një koncert i madhi. Mes 2019. Full, Roberti, gjithande i kërkuar, i mban vet apo shkon me kolegë? Shumicën edhe dasmave e marrë dhe një këngëtare, e lirën, shalën, që e përshëndes. Është një vajzë me vokal të jashtëzakonshëm. Jashtëzakonshëm. Unë kam pas rasta të gjoj. Po. Ose edhe dasmort, kur të më thrasin si musafir special prej orës 12 deri në 2, atër kur rinia pak janë në qef. Kure keni më let. Ajo është... Kjo është e bukur. Kjo është e bukur. Edhe tu e marë parasysh që këtu në... Së të mështë në Maqedoni, është një repertuar pak ma ndryshe, dhe të me pas shumë repertuar. Unë jemi pregaditën ta moj të keqëllu dhe vetë me një mramje timen që sot dasma kryet me 3 orë, nëse e marim me pauza, me dark, me tupana, me ato, këto, krejt, 3 orë ngelim krejt. Kështu që është mirë dhe kur të ndronë, edhe një femën kur dhe një vokali femën nëse e zbukuron një darsën, bot pauza del prapte. Ashtu, të ketë pak laramanik. Laramanik, shtu që. Provove vete në festival. Thanë që nuk ju deshtë Robertit, po konkuroj. Doli një këngë bukur, e lezeshme, një paraqitje mirë. Ti që ndrove stoik deri në fund, heshte nuk komentove asgjë. Thashë edhe ma herët, kur më kanë bo ftes Vera, se si vjetë Vera Grabocka me Alketën e kanë udhëheq festivalin RTS-s, nuk po thëmë që vitet e kaliume ka qenë ma keqë ose diqka, po nuk e di këto kanë shumë përvoj me kësi lej spektakle, edhe kum qenë në pushim në shtator, thashë, sa kam ko, tha 2 javë ke ko për me bo kongën. Zdisha kanë me marrë në telefon, me bo një kongë, e disha që vetëm pjesmarja ime aty është shumë e rëndësishme, veni parë, veni dytë, veni tretë. Mirë, vendi parë djeshte që shkon Arilena që nga shtatori. Kryesoria kom mujtë ndoshta me shku me një kong ma ndryshe, ma i pregaditun. Fati u takova me Fifin në aeroport të Turqis, edhe ajo të këthipi pushime, thash, 2 javë i ki, bëma një kong. Edhe ka bu kong. Edhe Fifi si Fifi është shumë e mirë. Tha i kom 15 projekte që du të mi bo si për kongë magjike, se në atë ku ishte dhe konga magjike, edhe vetë kom e marë pjesë, tha jetu stresu shumë, thash, pa stres, thash, veç në tësht një kongë që më pranohet aty. Ju ka pëlqy shumë, ka qenë mandryshe piket kongëve tjera, unë nuk e kom problem me këndu live, nuk e kom problem me këndu me orkester, për kundra zi, krasim me kongën magjike, nuk kisha shku asë njerë, pa kur farë kështu me shumë respekt për Ardit Gjebren, po ajo është një festival karaoke, karaoke ashtu, që të lëshuin kongën edhe ti del këndon. Kanë stonu të gjitha prej të porës dhe të fundit, përveç këngëtarës nga Maqedonia, që nuk pjamojnë me në emrin Tamara. Tamara, po përfësisja. Tamara, jo ka marrë pjesë aty. Vitin e kaluar që ishte një... Edhe vitin e kaluar, po dhe tash, po më në këtë që kaloj, ishte edhe ajo. Po. Rastis me ndëgju kështu në përmes televizionit, edhe të gjitha të stonu se o shumë problem nëse ti e ke kongën, matricën e ke kështu në studio që o bo, vetëm dush me qenë robot, me ikë pak prej asaj po. Kështu që këngëtare shumë të mira profesioniste kanë stonu edhe kur s'ke orkester je vetë të natë skenë të madhe, është shumë fukarallëk. Kur e ke orkestrën profesionale aty, të RTS-s, kum pranu me shumë dëshirë, edhe në prova kum qenë atje, tërkon, kum pas një kongë me 4 strofa, e një bridge, e refreni,
deri... A e mbajtë e në tekst? Jo, tekstin e mbajtë. E kum pas telefonin shkru dhe bil shansken, kështu dhe edhe në... Kur dola në finale, që s'kum besu që dal në finale, po komentet, çka flasin njerëz, çka mendojnë njerëz, ka pas shumë komentet mira, se se kanë ditë se Robertin nuk e kanë po live të këndu dukën. Ashtu, ashtu. Su nuk këndojnë në sala ku i nxen 5.000 vetë, po në këndojnë në lokale matë vogla, kështu që ata që nuk më kanë po, për mes ati festivalit, kanë pas rast mundësime më po. Edhe të vlerëson. Edhe në disa intervista që në konë në Shqipëri, e fundit, Kamela Smajla, një kanktare shumë e mirë. Që ishte në festival. Që ishte në festival. Ta sinqerisht të them që mua nuk e kam përcjell festivalin komplet, më kanë interesu njerëzit që unë i njohë Roberti Kyky, dhe rastësisht dikush më tha, dëgjo Kamelën. Për mu, ajo do t'ishte përfaqësuesja e Shqipërisë në Eurovision. Zhanri i muzikës saj edhe ajo e pëlqen muzikën jazz edhe ajo ka qenë kanktare me një Top Channel një kod gjatë me kontratë edhe ajo këndon qka dush. A saj, ajo kur dilke në skenë, mikrofoni kish frikë pisaj. Ajo është që i thojmë na tezgarosha, po kupton, ajo këndon me band në për lokalet ndryshme, ajo nuk e ka problem. Edhe ajo me një Top Radio e mëngjezit Wake Up emisioni që është pjesë Top Channel në Tiran, e këshin pyt si ke kalu në festivale, si të duken e kanktar tjerë, kankt tjera. Ajo më kishte përmen mu, dhe kishtë në zdi mu më ka që dit Robert Berisha, se këmë prit, ajo kanë, se në Shqipnia ato që ata që sëmë kanë një. Nuk kanë pas info më të mdha për ty, më tepër. Jo, kankt që i këmë lansuën e një tupë, nuk mund njështë me... Ka qenë pak sa më komerciale, po ma komerciale edhe... Nuk e kanë ditë përgatitjen tënde profesionale dhe backgroundin që ti ke në shpind shumë vite. Shumë që aty në skenë, kur dilësha unë me dhe në prova, qka kjo punë, ku jënë hardcore, nuk përndëgjonë hardcore, shoja bateristit pak zonin, a i dirigenti me të më shikumu se nuk më ka njohë. Nga këto informacione. Ka në që kjo është nëjë djallë që shkanë fitness, anë punën nëjë sigurima. Po, qëtu kanë menu shumica atje në Shqipni, dheri sa si janë vërtetu që une me muzikë mina një. Robert, je shumë i sinqertë edhe shumë i mirë, edhe gjithandej thonë si Robert Berisha që është i sinqertë, edhe në tavolinë, sidomos në intervista nuk është asnjë. Kjo është ajo që ty t'jepë, ty të zbukuron që ty të bënd të mirë, të duan gjithë jashta vokalit dhe këngëve tua. Bëndi qka, përgatiti qka tre kove të fundit? Po e kemi lona vënë me përgatiti qka, me vëndi qka. Ne do përgatisim. Ne do përgatisim. Oshtë, s'kisha pas qefas me përmen këtë situatë tërë që është të ndodhë kjo një atmosferë shumë e keqe me këtë kontravirusin, koronavirusin. Do harohet. Edhe jo në anullu shumë mramje, shumë koncerti në anullu. Kum pas me marë pjesë në disa shtete të Evropës për këto mramjet që manë për zonja dhe zënjusha, për 8 marsit, po atje i manë deri me në fund të marsit kanë organizime. Shumë mirë, më thonë që gratë e kanë vesh një ditë, leta kanë gjithë muajnë. Normal. E jo në anullu shumë mramje edhe kum pas edhe me bo një projekt ri, kum pas tashme qitë për marsë, po njerës jënë diçka, se di jënë, e kanë marrë shumë e panikët punë, edhe shofim në të kalion pak që kjo... Sigurisht. Po, kemi hapsir, kemi, do të ndezim si gjithë një. Roberti, Renea, Nora, ku e qënë vajzën më te, për të shofë gjithë andej, e shëtite? Po, të nditën mirë në me Renen, e marrë prej kopshtit, hanë e premë të ka gjimnastikë pre orës 5 mas dite. Sa vjeti bëri Rene? 5 i mushën maj. Pas ka rritë. Po, por rritët. Edhe shumë ka energji. Edhe me lanën shpe, me nejtë të në ditën kështu në për telefonën e për YouTube e me ato lojnat, du të me angazhu. Edhe është në balet, dyherë njavë në gjimnastikë. Prishtina është e vogël, nuk e ku me që aty në lagjën Marigon që e kemi, jënë kushtet dhe ridikun të mira, edhe në qytet nuk e qesë shumë, shkajt e print, mi vizitu print e me,
edhe në Albi Mall aty, jenë do lodra në Alta, ja ka të shef pak që aty edhe me u marrë me dato lodrat. Bukur shumë, bukur shumë. Mirë. Raportet fenomenale me Norën. Raportet po, po shumë të mira dhe vazhdojnë me qenë ashtu, edhe qdo ashtë me qenë ashtu se s'ka kur gjithë keqe. Shumë bukur, shumë bukur. Më mirë sinqerisht, se sa me dredhi. Unë Norën e kam mike, bashkëpunëtore, që e dua shumë, njëjtë edhe ty dhe Renen, më vjen mirë që funksiononi bukur, mirë. Robert, lam shumë gjera pa thënë, sepse po i thamë gjitha, s'do të vishte unë, edhe për kundër asaj që i keni ndërprej intervistat gjitha ndej. Po, po, po ty s'ko mujtë me thonë, jo, ta kom pas me bërgjë ty edhe Shkupit një intervist. Kështu që ti do të vish prapë te unë dhe te Shkupi, pa nga tjetër. Zemrat, falemderoj që ishe misafir në Kompromis. Falemderit për ftesa. Lutë. Të ndëruar mi që ishte Kompromis në të Robert Berisha, si zakonisht e përfundoj me Inez dhe Armendin. Tjetër undove, dhe gjysmën ti me more, e kom di.